Një nga sektorët që është prekur më rënd për shkak të COVID-19 është dhe turizmi. Por në zonë e Belçit, ky dëmtim është shumë herë më i rënd pikërisht sepse turizmi këtu ishte në fazat fillestare të tij. Ndërkohë që bizneset investuan për një fluks më të madh të vit, çdo gjë u paralizua. Tani që me urdhin e parë që doli që u shfaq virusi, që nga 10 marsi kemi bërë mbylljen, u fol për në 3 prill që do havësh, pasaj u shtyp prapë dhe jemi mbyllur. Mi fjalë, zona jonë, sezoni tani e kishë, nga marë se gjerën qëshorë. Pra pranvera. Pra pranvera ishte fluksi që mund punoshim, që më përgatitur. Gjithë si kjo ora për gjithë dhe këshu që urojmë kaloj shpejt. Po, normal që problem dhe në qështë ekonomika është, gjithë si. Pra është viti dytë, dhe tani që ishim përgatitur plotësisht për pritjen e sezonit, kemi ishim përgatitur për më shumë fluks. E këto momente tani jemi në pritje të kaloj sa më shpejt dhe vazhdojmë. Shpresojmë të kaloj sa më shpejt. Mbas urdhrit të qeverisë për mbylljen e shumë aktiviteteve në Shqipëri me rastin e koronavirusit, edhe aktiviteti jonë u mbyll pothuajse me datën 12, më zgaboj. Dhe po, 12 mars dhe vazhdojmë të jemi të mbyllur, sepse aktivitetet janë ka lidhje më tepër me agroturizmin. Edhe me sa kemi dëgjuar edhe në rrjetet sociale dhe urdhën fund të kryeministit që barët dhe restorantët do të hapen të fundit, sepse aty ka dhe grumbullime masive. Po veçanërisht ne jemi në zonën e Elbasanit, e ne kishim ditën e verës përpara, kishim festa të tjera, ishin Pashkët, plus pasaj që këtë vit na favorizoi dhe shumë koha ku ishte shumë ngrohtë, një pranverë shumë e ngrohtë dhe padyshim njerëzit do të vërshonin në Dumre. Ju e dini shumë mirë që Dumreja, Belçi, kohët e fundit po frekuentohet nga të gjithë rrethet e Shqipërisë. Edhe detyrimisht dhe ne do punonim që marr masat, po bi ata do bindemi, detyrimisht do bindemi se në radhë para shëndeti. Më të madhe ka biznesi, pastaj dhe punojnë si se të ardhurat e tyre me të ardhurat e tyre jetojnë. Po si të bëjmë, domethënë detyrimisht të gjithë do të vuajmë nga pak. Besoj që me mbarimin e kësaj situate, besoj të rikuperohemi se zona Dumres e ka marr rrugën, do presim më shumë vizitorë, të shpresojmë të kalojmë sa më lehtë nga kjo. Një nga qytetet më të bukura në Shqipëri, e cila sapo filloi të zhvillohej, po shkon drejt paralizimit total nëse llogarisin vështirësitë e hapave të parë. Zona e 82 liçeneve me pamjet fantastike dhe mikpritjen tradicionale shpreson që kjo situatë kalojë sa më parë dhe turistët të rikthehen.